Me motocikleta drejt Hagës. Ka nisur një marsh simbolik me motocikleta në përkrahje të ish-krerëve të UÇK-s Hashim Thaqit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit. Pjesëmarrësit u nisën nga Prekazi, ku bën homazhe tek varri i komandantit legjendar Adem Jashari, ndërsa destinacioni i tyre është Haga. Para nisjes u mbajt një konferencë për media, ku Ismail Tasholli nga platforma Liria ka emër, tha se ky është një marsh simbolik dhe thirrje për drejtësi. Edhe Nasim Haradinaj, ish-nënkryetari i OVL-UÇK-s, theksoi se nëse drejtësia është vlerë themelore, liderët e UÇK-s do të kthehen të pafajshëm. Ai bëri të ditur se motoristët do të ndalojnë në disa vende simbolike si Poklek, Deçan, Glloxhan, Koshare e Mej, përpara se të mbërrinë në Hagë e Bruksel.